Çdo biznes që ka një ide të re në fushën e teknologjisë do të asistohet nga qeveria. Në forumin e investimeve BE Ballkani Perëndimor, kryeministri Edi Rama lajmëroi se çdo inovator do të ketë mundësinë të shfrytëzojë të dhënat e institucioneve. Kjo do të thotë që duam që startupet, inovatorët të kenë mundësi të aksesojnë institucionet, dhe duke aksesuar institucionet të kenë mundësi të shohin nga afër problematikat, por edhe të shfrytëzojnë të dhënat e tyre. Shefi ekzekutiv sqaroi dhe planet për krijimin e një akseleratori në mbështetje të ministres virtuale Diella, që do të mundsojë institucioneve më tepër mjete të inteligjencës artificiale. Kemi sfidën të krijojmë një akselerator shumë të fuqishëm në mbështetje të ministres sonë të inteligjencës artificiale, që është vetë inteligjencë artificiale, dhe natyrisht që ky akselerator do të bazohet tek ju, tek kapitali njerëzor që ne kemi brenda Akshit, apo brenda agjencisë së ekselencës, dhe me këtë sinergji do të mundohemi që çdo njërit nga institucioneve qendrore ti zgjerojmë trurin me inteligjencë artificiale. Në aktivitet, 161 pjesëmarrës nga gjithë Ballkani Perëndimor dhe diaspora prezantuan projektet e tyre me synim zhvillimin e zgjidhjeve konkrete të bazuara në inteligjencën artificiale për sfida reale shoqërore.